Nuk ka ndryshuar logjika e Partisë Socialiste për taksimin progresiv. Unë vet jam shprehur dhe në komision që për mua duhet thelluar dhe progresiviteti në një vend si Shqipëria, nëse mendojmë për këtë për korporatat ose ato që kanë monopole, kanë disa licenca apo koncesione, dhe mund të paguajnë edhe më shumë, sepse 15% nuk është në tatim aq më tepër, po të vim ke pika e dytë, ne jemi të mbërthyer nga një trident që ka filluar me 26 nëntor 2019, që ishte tërmeti që ra në Shqipëri, krizash, dhe ky trident është tërmeti, erdhi pandemia për 4 muaj, gjë që nuk e ka ndodhur në Shqipëri. Janë paparashikuar, po janë fuqinë tonë, se realitetin me idealin kjo e ndan, domethënë. Dhe treta tani është edhe kriza e shkaktuar nga post-Covidi, lufta e çmimeve që po ndryshojnë. Dhe për gjitha këto, tash qeveria patjetër që duhet të një paketë rezistence tremujore që dhe i ka mbaruar efektin, atere, mbaruar efekti asaj. Qeveria këtë paketë e ka nisur që me tërmetin dhe është përpjekur që të ndihmoj biznesin e vogël, aq më tepër dhe pastaj me pandeminë dhe u hoqën dhe kjo është paketa, pra në një vend ku ka drejt zoti Shkodra, në fakt edhe unë kam mbështetur këtë që nuk duhet të shkëputej. Kanë bërë më shumë. Jo, nuk duhet të shkëputej. Vendet e tjera të rajonit kanë tatim fitimi për biznes. Ne jemi të vetmit që kemi zero tatim fitimin dhe i përjashtojmë nga TVSH. Okay. Ajo që ne kemi që mund të mbarë diskutim. Të ardhurat individuale që do vinë nga këto biznese. Vë këto piketat kryesore, pastaj flasim për gjitha. Në fakt ajo e TVSH-s, ndërpirë zinxhirit të TVSH-s, edhe për mendimin tim është që diçka që duhet parë, sepse është vetmja TVSH-ja në fakt është taksa më inteligjente që ka ekonomia për të ndjekur zinxhirin e zhvillimit ekonomik të një produkti apo shërbimi. Dhe nëse shkëputet, atëherë aty qërrohet taks mbledhësi dhe nuk e ndjek më dot zinxhirin. Dhe në fund ata që përfitojnë janë në fakt të mëdhenca, ata i sjellin mallrat nga importi, nuk i sjellin këta të vegjlit. Po u shkëput rrjeta dhe ajo duhet diskutuar.